Teleshikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu gjendemi në diskotekën Atlantik, që është pronë, do të thonë që ka pronar vëllezrit Vishaj dhe Xenin, dhe këtu afërme kom Letën. Kisha pas dëshirë t'ja bëj disa pyetje Letës. Leta, si ndjeni sonte ju këtu? Faleminderit për këtë intervistë që po ma bëni. Syri Blu këtu në Zvicër, ju përshëndes gjithë juve. Unë gjithmonë edhe kam respekt edhe nderin që jam çdo herë në mesin e mergimtarve, ku këtu jemi pra në klubin Atlantiku të vëllezrit Vishaj. Unë gjithmonë dina mirë, për arsye se puna jam është shumë me vlerë të madhe. Tash shumë një pyetje të shkurt, unë 2004 në hera parim kanë Zvicër, edhe kur e marrë për herë të parë, besoni edhe juve për ju të regoj, edhe gjitha tyvere që më ndjekin këto momente, o kanë unë problemi që atëherë s'këm ditë Alavan. Edhe jenë ka dukan me të vërtet që u thëshin të Alavan. Mu vishin disa persona, ose disa orime thëshin këna të Alavan. Po me ko, me kalimin e kohës e ku mësu edhe vetë Alavan. Në Zvicër nuk kërkohet kur gjë tjetër për pas të Alavajës. Dëshira jotë është me të përmend ty, me ta përmend djalin, apo përgjësi familjen, ose shoqni nëse je me atë shoqni afer aty ose në klub, pa marë për asy shku. Kënohet kjo të Alavajën është të ulip edhe nuk besoj që asë njëherë do delë për trejdi. Pe i moshës 11 vjeqare, kom kënu gjithë me qiftelia. Dhe jem ka në ansamblim Jehuna Dugaxhinit Klin, disa e din edhe këtë pomenoj këtë shoqar, edhe me të vërtet çdo zhandër e kënoj. Po ato nëse kërkohet diçka ma te për pejmeje, nëse kërkohet talava e kënoj, nëse kërkohet popullore po, nëse diçka muzik let edhe ato gjithsesi. Une kom fillu në klasën e 5, aty do më thonë e kanë zblu talentin tim një arsimtari imi, o konë fisharmonik, edhe pe aty asë njëherë nuk më përshu duke këndu për mërgimtartë, për gjithë ata që e kanë dashtë zonin tim, edhe vazhdoj edhe sot kënoj për ta. Nuk kam qef shumë me përmëtu nga vetja, sepse nëse punon gjithmonë dije që kime arrit shumë qka. Ka kuriku, do tjetë një videoklip, do tjetë edhe albumin për vitin 2016, do të ketë projekte, do të ketë vazhdimisht. Pa tjetër, une sot nuk im qilu shumë e përgaditne me këtë intervist, po ju premtoj se po. Në këto momente, kush dhe që të nëndjek, dhe është zoti të kënë vetë shëndet. Pa shëndet, nuk mujna me arritë për gjithë. Këj mesajë imë është i fundit. Në emën televizionit Syri Blu dhe në emën qëtë të lishkuzë, unë ju falemderoj për intervjisën. Falemderit edhe juve.